Dora dhe kaduale për i kaduale për i kaduale për i kaduale për i kaduale. Ajë se s'kam të duhet me shkum bukë. Dora dhe kaduale për i kaduale. As dora s'pdo më majatë në. Për kaduale ik se s'kam ko. Një të ndalo për qafo mjera dhe shkum punë. Nga kjo ide tash me të përqafu, me të avandora, me asi. As njerë s'kam përqafu që tash. Kaduale dhe kaduale për qafo mjera. E tina e ku shikja ju në ajshja. Vuri sa nëserë për shkom punë e gushën e përqafon, e ti asë njëherë. Asë njëherë? Qa ka mund me përqafu ojshën grune huja s'pe një aspe di?